Ka ndodhur Ministria e Integrimit që e kishte Klajda Gjosha, po ti me këtë Klajda Gjosha, me këtë fytyrën e Klajda Gjoshës, more statusin kandidat. Se që kur ti iku Klajda Gjosha, ka 3 vjet që ti të kthehesh mbrapa sepse të thotë për çdo ditë të shton nga një kriter, është çështje merita ajo, sepse çdo ditë të shtohet nga një kriter. E kishe me 5 prioritetet, sa te kishe Klajda Gjosha, iku Klajda Gjosha, kalove me 13 ke për të vetë me 18.